Zoti Ramës jam unë, Habit Sali Berisha. Ish kryeministri Sali Berisha nuk kurse u sulmet për kundështarin e tij politik Edi Rama. Në një intervistë Berisha pretendon se kryeministri Edi Rama është i kompleksuar prej tij dhe e konsideron si një zot. Ndërsa sipas Berishës, kryedemokratin Lulzim Basha, kreu i qeverisë, e sheh si varhimsin e tij politik. Edi Rama ka një problem të tmerrshëm me Sali Berishën. Pas paras, zoti i tij absolutisht është Sali Berisha. Jo se kam dashurun, por se ka zgjedhur ai. Edi Rama vuan nga sindroma e refuzimit të vërtetave të hithura. Tani shpejt do të dëgjoni një studim të bërë në internet. Del Sali Berisha njeriu më i cituar në këtë tokë. Por nga kush thua ti? Nga Edi Rama. I kompleksuar nga unë, Lulzim Bashën e shikon si varhimsin e ti sepse nuk mund të pranoj të vërtetat e hidhura në ndërgjegje. A i thot, ky po më bën varin mua, ka thënë Berisha.